dil për fjalim sa e në kohë, për fjalim dal me qefin më të madh, por sigurisht që për të mbajtur një fjalim ku të dëgjohem, jo një fjalim ku të mos lejohem të flas. Kështu që juve vazhdoni me rrëzimin e komunizmit, sepse ne do të vazhdojmë me përpjekjen tonë siç kemi bërë gjithmonë në krah të njerëzve të zakonshëm dhe të arsyeshëm të këtij vendi. Në krah të atyre që nuk kanë X5-a për të bllokuar rrugët. Në krah të atyre që nuk kanë iPhone të modelit fundit, që kushton mbi 1000 euro për të ndezur dritat e pseudo-protestave. Në krah të atyre që na kanë pasur